Kryeministri Edi Rama do të rikthehet në Beograd në një vizitë që ndryshe nga ajo e nëntorit ka në krye të axhendës ekonominë. Shefi I qeverisë shqiptare do të jetë në 16 dhjetor në kryeqytetin serb për të marrë pjesë në forumin e Kinës me vendet e Europës Lindore dhe Qendore. Numri 1 I qeverisë shqiptare do të shoqërohet në këtë samit nga dy ministrat, ai zhvillimit ekonomik si për marrjes Arben Ahmetaj dhe I transporteve, Edmond Haxhinasto. Kryeministri Edi Rama deri më tani ka vlerësuar rritjen e ndjeshme siç e ka cilësuar ai të komunikimit me Kinën dhe është shprehur I gatshëm për të rritur bashkëpunimin ekonomik me interes reciprok, qoftë Shqipërisë, qoftë investitorëve kinez. Si mikpritës I këtij samiti, Beogradi zyrtar do të ketë në tryez kryeministrin Aleksandar Vučić. Pritet të jetë interesant qëndrimi që do të mbajë kryeministri serb ndaj homologut Rama pas situatës së tendosur mes tyre të krijuar në takimin e nëntorit. Ndoshta ky rikthim mund të rikuperojë edhe atë që mbetje të Beogradit zyrtar ndaj Tiranës zyrtare. Në samit do të jenë të gjithë kryeministrat e vendeve të rajonit, veç atij kroat, Zoran Milanović, I cili e bojkotoi atë për shkak të rikthimit në Serbi të ultranacionalistit Vojislav Šešelj. Samiti në cilin do të marrë pjesë edhe kryeministri kinez Li Keqiang do të jetë një mundësi e mirë për të diskutuar për projektet që ka gjigandi aziatik për rajonin. Kina ka planifikuar të shpenzojë në vitet e ardhshme rreth 10 miliard dollar në formë investimesh në Europën Qendrore dhe Juglindore, kryesisht në infrastrukturë. Shqipëria pritet të përfitojë pak ose as pak nga këto projekte, pasi pritet që investimet të përqendrohen në korridorin 10, që kalon përmes Serbisë dhe Maqedonisë, dhe korridori 4, I cili kalon përmes Bullgarisë dhe Rumanisë. Konferenca do të monitorohet nga afër nga Bashkimi Evropian. Kina I ka kushtuar mjaft vëmendje këtij samiti. Pasi do të përfaqësohet nga 100 pjesëtar dhe 200 biznesmen.